Këtë javë SPAK-u zgjodhi drejtuesin e ri, i cili do të pasojë Altin Dumanin, kryeprokurorin që e ngriti institucionin në një nivel tjetër. Duke e kthyer falë në radhë të parë forcës së shembullit të tij, në një fakt konkret, historik do të thosha pa ekzagjerim, atë që dukej një parullë e parealizueshme kur unë e përsërisja gjatë kohës së betejës për të kaluar reformën në drejtësi dhe më pas në rrugën e implementimit të saj. Një drejtësi që nuk sheh majtas e djathtas, po vetëm drejt. Për këtë fakt i përcjell edhe një herë Altin Dumanit shprehjen e respektit tim. si dhe i uroj çdo të mirë në vijim. Ndërkohë që kryeprokurorit të ri Klodian Braho i uroj ta çojë SPAK-un në këtë trevjeçar të fundit të ciklit nëntëvjeçar në një nivel tjetër, për sa i takon profesionalizmit në luftën kundër krimit të organizuar dhe sidomos në luftën kundër korrupsionit, e cila nuk mund të konsiderohet e përmbushur plotësisht me sukses nga ana e atij institucioni nëse maskohet me statistika të nxjerra nga në thonjza thesi i madh, siç quhet neni i mjegullt i shpërdorimit të detyrës, për të cilin sapo ka dalë dhe një direktivë e re e BE-së, pikërisht për të reflektuar mbi shqetësime që nuk janë vetëm tonat, Apo me lojëra mediatike të llojit Big Brother, me transkripte telefonash të nxjerra në shkelje të ligjit nga dosjet hetimore, për të cilat po ashtu BE-ja ka korniza shumë strikte ligjore. Kam besim, kam shumë besim, se eksperienca e 6 viteve, arritjet e padiskutueshme, si dhe mundësisht modestia e.